Ata që themeluan shtetin shqiptar përmenden me nderim e mirënjohje edhe sot pas 108 vitesh, jo thjesht se shitën pasurinë e tyre dhe ngritën flamurin e pavarësisë mbi një balkoni, por sepse përballë fuqive të botës u bën referencë potenciale si burra shteti të një vendi me Zot. Pas tyre ka patur shumë shtetare, politikanë që kanë themeluar parti e kanë krijuar qeveri, por nuk kanë bërë dot Shqipërinë, nuk kanë dashur të bëjnë shtet, sepse kanë dashur të krijojnë ego historike, pasuri personale, edhe duke nxjerrë në treg interesat e trojeve etnike. Të tillë janë edhe këta që kanë krijuar partira e qeverira. Në këto 30 vite tranzicion, janë me diferencë morale, hendek kulturor, mungesa detarie e shumë larg në distancë personaliteti me 40 burrat e 1912-s. Me të drejtë e krenari kombëtare, ata mbetën e quhen burra shteti, lisa që sakrifikuan për vendin, ndërsa këta sot quhen xhambaz listash që kanë shkatruar ekonominë dhe po e çpopullojnë vendin. Pas aktit të atyre burrave listash, Shqipëria u ripopullua nga të ikurit e të kamurit nëpër botë, ndërsa pas rënies së Shqipërisë në duart e lepujve të listave, shqiptarët kanë ikur e po ikin masivisht në përbot. Ikin e nuk kanë asnjë shpresë për rikthim, sepse nuk kanë kryet pushtetit Ismail Qemal Vlorën, por kanë patur Sali Berishën që donte të bëhej krajli i Serbisë në Shqipëri. Shqiptarët kanë patur në krye Fatos Nanun, që shtetin e konsideroi dhe e trajtoi si çiflik personal për qefe e pasurim, siç kemi ende në krye të shtetit xhambazin Ilir Meta, që po i zhduk Shqipërisë edhe malet, pyjet, lumenjt mbi tokë e pasuritë nën tokë. Prej 7 vitesh shqiptarët kanë në krye Edi Ramën, krye xhambazin e PPP-ve, shefin e bandave mafioze dhe shitësin e interesave kombëtare, i cili ëndron të jetë Ismail Qemali nëpërmjet imitimit me mjek regjeste. Në krye të partisë që ëndron të bëhet krye qeveritar, kemi Lulzim Bashën, listaxhiun e futur në politikë me listë si gjithë të tjerët, që e mbajnë veten për burra shteti. Në shtetin e parë, në ditën e parë të themelimit para 108 vitesh, Shqipëria ka patur drejtues Luigj Gurakuqin, Jani Mingën, Vebi Dibrën, Babdut Karbonarën, Qazim Kokoshin, Dhimitër Tutulanin, Mustafa Merlikën, Shefqet Dajiun, Murat Toptanin, Thanas Floqin, Ymer Delia Lisin, Ferit Vokopolën, Mitat Frashrin e të tjerë, ndërsa sot, përveç 4 pazargjinjve të listave ka në krye Erion Velijajin, Angela Gacin, Endri Fugo, Petrit Vasilin, Sadria Bazin, Tom Doshin, Jemin Gjanën, Arben Ahmetajn, Kujtim Gjuzin, Rakip Sulin, Flamur Nokon, Damian Gjiknurin, Ilir Beqen, Klevis Balion, Bledi Quqin, Alket Hysenin, Ervin Saljanin e të tjerë. Dhe me këta super hajdut të ndarë në për banda partijake, që po zihen si hienat për karrike deputeti e pushteti, shqiptarët duhet besojnë e presojnë se edhe pas këtyre listave të hapura apo të mbyllura, Shqipëria mund të bëhet me shtet që do garantojë zhvillim ekonomik të drejta të plota e të barabarta. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.